pse disa njerëz mund të dëgjojnë zërat e të vdekurve. Shkencëtarët kanë identifikuar tiparet që mund ta bëjnë një person të ketë më shumë të ngjarë të pretendojë se dëgjon zërat e të vdekurve. Sipas hulumtimit më të ri, përvojat e pazakonta të dëgjimit në fëmijëri dhe një ndjeshmëri e lartë ndaj halucinacioneve dëgjimore ndodhin që të gjitha më shumë tek mediumet e vetë-përshkruara sesa popullata e përgjithshme. Studiosit thonë se gjetje të tilla mund të na ndihmojnë të kuptojmë më mirë halucinacionet. Shqetësuese të dëgjimit që shoqërojnë sëmundje mendore si skizofrenia, përvojat spiritualiste, përvoja e të parit apo dëgjuarit e diçka e në mungesë të një stimuli të jashtëm dhe që u atribohet shpirtrave të vdekurve është me interes të madh shkencor, si për antropologët që studiojnë përvojat fetare dhe shpirtërore, ashtu edhe për shkencëtarët që studiojnë përvojat patologjike halucinogjene. Në veçantë, studiosi do të donin të kuptonin më mirë se pse disa njerëz me përvoja të tilla dëgjimore raportojnë një përvojë spiritualiste, ndërsa të tjerët i konsiderojnë ato si shqetësuese dhe nisin të kurojnë për probleme të shëndetit mendor. Spiritualistët prirën të raportojnë përvoja të pazakonta dëgjimore të cilat janë pozitive. Fillojnë herët në jetë dhe të cilat shpesh janë në gjendje që t'i kontrollojnë, thot psikologu Peter Mosley nga Universiteti Northumbria në Britaninë e Madhe. Ai dhe kolegu i tij Adam Paueli i Universitetit Durham në Mbretërinë e Bashkuar rekrutuan dhe anketuan 65 mediume nga Unioni Kombëtar i Spiritualistëve dhe 143 qytetar të rekrutuar përmes mediave sociale për të përcaktuar se çfarë i diferenconte spiritualistët nga publiku i gjerë që zakonisht nuk raporton dëgjimin e zërave të vdekurve. Në përgjithësi, 44.6% e spiritualistëve raportuan se dëgjonin çdo ditë dhe 79% thanë se përvojat ishin pjesë e jetës së tyre të përditshme. Dhe ndërsa shumica raportuan se dëgjonin zërat brenda kokës së tyre, 31.7% raportuan se zërat vinin edhe nga jashtë. Rezultatet e sondazhit ishin mbreslënëse. Krahasuar me popullsinë e përgjithshme, spiritualistët raportuan një besim shumë më të lartë tek paranormalia dhe kishin më pak gjasa të shqetësoheshin për atë që mendonin për ta njerëzit e tjerë. Spiritualistët e kishin pasur në përgjithësi përvojën e tyre të parë dëgjimore në moshë të re, mesatarisht 21.7 vjeç dhe raportuan një nivel të lartë të përthithjes. Ky është një term që përshkruan zhytjen totale në detyrat, aktivitetet mendore apo gjendjet e ndryshuara dhe sa efektiv është individi në rregullimin e botës përreth tij. Përveç kësaj, ata raportuan se ishin më të prirur për përvojat të ngjashme dhe halucinacionet. Studiosit vunë duke se ata zakonisht nuk ishin dëgjuar për spiritualizmin përpara përvojave të tyre, përkundrazi e kishin hasur atë teksa kërkonin përgjigje. Në popullatën e përgjithshme, nivelet e larta të përthitjes së gjërave të thella ishin gjithashtu të ndërlidhura fort me besimin tek paranormalia, por ndjeshmëri e vogël ose aspak ndjeshmëri ndaj halucinacioneve dëgjimore. Dhe në të dyja grupet nuk ishte dallime në nivelet e besimit tek paranormalia dhe ndjeshmërisë ndaj halucinacioneve vizuale. Këto rezultate, thonë studiosit, sugjerojnë që përjetimi i zërave të vdekurve nuk ka të ngjarë të jetë rezultati i presionit të kolegëve, një kontekst pozitiv shoqëror apo sugjueshmërie për shkak të besimit tek paranormalia. Në vend të kësaj, këta individë adoptojnë spiritualizmin, pasi ai përputhet me përvojën e tyre dhe është personalisht domethënës për ta.